Polemika rreth vdekjes së Maradonës, infermierja pranon se gënjeu për kontrollin e tij. Diego Armando Maradona vdiq ditë më parë në moshën 60 vjeç dhe shkaku ishte një sulm në zemër. Pati shumë polemika rreth vdekjes së legjendës futbollit nga përfaqësuesit e tij dhe familjarët të cilët kritikonin emergjencën dhe trajtimin mjekësor që u dha 60 vjeçarit dhe than se nëse do të kishte trajtim të shpejtë, jeta e tij do të shpëtohej. Tani thuhet se edhe infermierja që kujdesej në turnin e natës për të ka pranuar se ka gënjur që ka bërë kontroll rutin ditën e vdekjes, e cila deklaroi se Maradona ishte në gjendje stabil. Ajo tha se e dëgjoi atë duke hyrë në tualet në orën 7:30, por që nuk hyri ta pengoi. Hetuesi dyshojnë se ajo nuk ka hyrë gjatë natës për kontroll dhe ka gënjur në raportin e saj. Sipas The Mirror, hetuesit than, infermierja deklaroi se ajo ka kontrolluar shenjat të jetës së tij, por ajo në fakt e ka lënë atë të pushojë, thuhet në raportin hetuesor.